Cili është fati i aktit pavarësisë? Do të ndyke hequr dorë nga legjendat e tjera. Çfarë di unë? Për shembull, çfarë di Zotnia të Bashkuar së Bashku? E pare punë sjerë që të bëjmë një parantesë. Vjet dëgjova një debat, jo pse Luigi Gurakuqi ka firmosur i parë, jo ka firmosur i pesti. Po të shikosh, ai është një parlament, dhe në parlament gjithë janë deputet, zotëria është deputet, gjithë deputet janë të barabartë, nuk kanë rësi, firmos i parë, firmos i fundit. Pra kjo të regon që ata që në atë kohë kishin konceptet e një demokracie, ma aqë sa dinë ato. E dyta, kjo akt pavarësie që u botua, u fotografua në vitin 1937, 25 vjetore, këte e ka pasur Qemal Kara Osmani. A i ka ruajtur penën, ka ruajtur aktin, ka ruajtur dhe flamurin në atë kohë. Sepse ishte, si me thënë, sekretari përgjithshëm, a i që mbanë këto. Në vitin 1937, këte e ka marrë Lefi. Lef Nosi ka qenë antikuar, ka qenë koleksionist, ka qenë një person shumë i pasionuar midis antikave gjërat vjetra, është kryu si filatelist shqiptare, do në për klaba një pull shqiptare, par vjetë është qitur 28.000 euro. Ministri i parë, i post telegrama. Dhe, ky e mori e botoj për ta publikuar dhe e ka ruajtur këtë. Originali. Në vitin 1924, originali ka qenë në shtëpinë e Lef Nosit në Elbasan. Shtëpia e Lefit me shtëpinë e gjyshit tim kanë qenë në një bord, do më nuk kanë pasur avdhi, dhe në kohën që Lefi banonte në Tiranë, do më thënë në kohën që bënte pjesë në regjens, qelsat i kishte daj e im, doktor Nosi, personajë i djuar në Elbasan. Lefi i ka quar roje në vetë, kishte një roje, ka qenë një nga ata kosovarët e fush mbretit që janë në Elbasan, Reshit Kosova i theqim ne, po më bjemri nuk e ka Kosova, me një letër që daja tim të hapte atë vëndin ku mbante këto librat e shtrejnë që kishte, Lefi ka pasur një bibliotekë shumë të pasur, dhe ti dorëzon dhe dokument e pamërsis. Këtë më ka të reguar daja tim, më ka të reguar mama ime, vdishim vjetë mosh 93 vjeqë, edhe ishte me një memorje brillante, do më thëmë dinde shumë nga këto historirë, gjëra, dhe një kohësisht kjo ndodhet në dokumentet e jetusis të dajelarve të mitë cilë të janë dënuar pëse kanë strehuar Lef Nosin. Këtë dokument, kërë reshiti ja dha Lefit, dhe me qenë që Lefi, gjërat më të vyra që kishe, i kishe depozituara në dy kaseta sigurimi në Bankën e Shqipërisë, këtë dokument pa tjetër që duhet këtë qenë bashkë me këto pjesët tjera në këto dy kaseta sigurimi. Qelsin e ka pasur Aleksandr Gjuvani, mikë shumë ingusht i Lefit, njeri i ndershëm, patriot, do më thënë nga më të shquarët i ka pasur Shqipëria. Në momentin që ndodhën këto festimet e 95 vjetorit dhe, si më thënë, u morën me fotografit, unë i thash disa miqve të miqë janë që, më po pse nuk e kërkojnë në Bankën e Shqipërisë? Me sa ka marrë vesh unë, është gjetur procedurali i hapjes të dy kasetave të Lef Nosit. Dhe thuhet që kaseta e parë përmban pulla, të cilat janë vjedhur, Lefi ka qenë koleksionisti më i madh që ka qenë në Shqipëri, krijuesi i filatelistëve, duhet të kenë qenë pulla shumë të shtrenjta, dhe pjesa tjetër thot dokumenta të pavarësisë. Është akti i pavarësisë, a janë pikërisht ato telegramet të cilat ai ka botuar në atë librin dokumenta historike? Kjo mbetet sepse këta persona që merren aty tash është krijuar një komision dhe do shkojnë ta çojnë këtë punë deri në fund. Ndërsa kaseta e dytë kishte dokumenta të regjencës në origjinal. Do më thënë, ne flasim për regjensën, për dokumentat originale që kanë qenë të regjensës, ndodhen në këto kasetat që është fush studimi. Lefi futi ato në momentet e fundit që po shikonte, se të spondofte këtu. Ta shti, dikush, dëgjova që thot që unë e kam parë me sy dokumentet e pavarësisë. Ky person që e ka parë dokumentet e pavarësisë, mund të ketë parë vetëm në një vend, në Bankën e Shqipërisë. Si, ku, qysh, tek, ta shi, i takon personove tjerë që këtë kërkim ta qojnë më tudje. Kështu që ne si më thënë, u lumtuam çik për flamurin, u lumtuam çik për dokumentet e pavarësisë. Megjithatë nuk është i çekëndshme që ne shqiptarë nuk kemi dokumente.